Greetings. Përshëndetje. Greetings. Përshëndetje. How are you? Si je? How are you? Si je? How are things? Si janë gjërat? How are things? Si janë gjërat? How have you been? Si ke qenë? How have you been? Si ke qenë? What have you been up to? Çfarë ke bër? What have you been up to? Me se e marr? I hope everything's okay. Shpresoj çdo gjë të jetë mirë. I hope everything's okay. Shpresoj që çdo gjë të jetë mirë. Pardon me. Më falni. Pardon me. Më falni. That's my fault. Është faji im. That's my fault. Është faji im. Sorry, it was all my fault. Më falni, ishte I gjithë faji im. Sorry, it was all my fault. Më falni, ishte I gjithë faji im. Do you think it's all right to do it? Mendon se është në rregull ta bësh këtë? Do you think it's all right to do it? Mendon se është në rregull ta bësh këtë? What do you think about that? Çfarë mendon për këtë? What do you think about that? Çfarë mendon për atë? What would you say if I did it? Çfarë do thoje nëse unë e bëja atë? What would you say if I did it? Çfarë do thoje nëse unë e bëja atë? Are you in favor of me doing something? A je dakord nëse unë e bëj atë? Are you in favor of me doing something? A je dakord nëse unë do e bëja atë? Can you tell me? Mund të më thuash? Can you tell me? Mund të më thuash? Could you tell me? Do mundesh të më thuash? Could you tell me? Do mundesh të më thuash? I'd like to know. Do doja të dija. I'd like to know. Do doja të dija. Do you have any idea? A ke ndonjë ide? Do you have any idea? A ke ndonjë ide? Could anyone tell me? Mundet dikush të më thot? Could anyone tell me? Mundet dikush të më thot? Would you happen to know? Mos di ndoshta? Would you happen to know? Mos di ndoshta? I don't suppose you'd know. S'besoj se e di se. I don't suppose you'd know. S'besoj se e di se. I wonder if you could tell me. Po mendoja nëse do mundeshe të më thoshe. I wonder if you could tell me. Po mendoja nëse do mundeshe të më thoshe. I wonder if someone could tell me. Po mendoja nëse dikush do mundej të më thotë. I wonder if someone could tell me. Po mendoja nëse dikush do mund të më thotë. What do you think of? Çfarë mendon për? What do you think of? Çfarë mendon për? What do you think about? Çfarë mendon për? What do you think about? Çfarë mendon për? How do you feel about? Si ndihesh për? How do you feel about? Si ndihesh për? What do you reckon about? Çfarë mendon për? What do you reckon about? Çfarë mendon për? What's your opinion of? Cili është mendimi jot për? What's your opinion of? Cili është mendimi jot për? What are your views on? Si e shikon ti këtë? What are your views on? Si e shikon ti këtë? Are you aware of? A je në dieni për? Are you aware of? A je në dieni për? Cashier. Arkëtar. Cashier. Arkëtar. Current account. Llogaria aktuale. Current account. Llogaria aktuale. High interest account. Llogari me interes të lartë. High interest account. Llogari me interes të lartë. Balance. Bilanci. Balance. Bilanci.
Checkbook, libri I çeqeve. Checkbook, libri I çeqeve. Debit card or cash card, kartë debiti ose kartë parash. Debit card or cash card, kartë debiti ose kartë parash. Warm-hearted or friendly, zemërmirë ose miqësor. Warm-hearted or friendly, zemërmirë ose miqësor. Good looking, I ose e pamshme. Good looking, I pamshëm ose e pamshme. Hard working, punëtor. Hard working, punëtore. Bright, I zgjuar. Bright, e zgjuar. Generous, zemërgjër. Generous, zemërgjër. Full of energy, energetic, plot me energji. Full of energy, energetic, plot me energji. Easy going, I qetë. Easy going, e qetë. Reliable, I besueshëm. Reliable, e besueshme. Honest, I sinqert. Honest, e sinqert. Unfriendly or cold, jo miqësor ose I ftohtë. Unfriendly or cold, jo miqësor ose I ftohtë. Short-tempered, gjaknxehtë. Short-tempered, gjaknxehtë. Lazy, për tacë. Lazy, për tace. Stupid, budalla. Stupid, budalla. Mean, I keq. Mean, e keqe. Boring, I mërzitshëm. Boring, e mërzitshme. Strict, strict. Strict, strict. Unreliable, I pasigurt. Unreliable, e pasigurt. Dishonest, I pandershëm. Dishonest, e pandershme. I'd say, unë do të thosha se. I'd say, unë do të thosha se. Personally, I think. Personalisht, unë mendoj se. Personally, I think. Personalisht, unë mendoj se. If you ask me, nëse më pyet mua. If you ask me, nëse më pyet mua. The way I see it, mënyra se si e shoh unë. The way I see it, mënyra se si e shoh unë. As far as I'm concerned, për sa më përket mua. As far as I'm concerned, për sa më përket mua. If you don't mind me saying, nëse nuk ju shqetëson të them se. If you don't mind me saying, nëse nuk ju shqetëson të them se. I'm utterly convinced that. Jam plot I bindur se. I'm utterly convinced that. Jam plotësisht I bindur se. In my humble opinion, sipas mendimit tim modest. In my humble opinion, sipas mendimit tim modest. Greetings, përshëndetje. Greetings, përshëndetje. How are you? Si je? How are you? Si je? How are things? Si janë gjërat? How are things? Si janë gjërat? How have you been? Si ke qenë? How have you been? Si ke qenë? What have you been up to? Çfarë ke bër? What have you been up to? Me se e marr? I hope everything's okay. Shpresoj çdo gjë të jetë mirë.
I hope everything's okay. Shpresoj që çdo gjë të jetë mirë. Pardon me. Më falni. Pardon me. Më falni. That's my fault. Është faji im. That's my fault. Është faji im. Sorry, it was all my fault. Më falni, ishte I gjithë faji im. Sorry, it was all my fault. Më falni, ishte I gjithë faji im. Do you think it's all right to do it? Mendon se është në rregull ta bësh këtë? Do you think it's all right to do it? Mendon se është në rregull ta bësh këtë? What do you think about that? Çfarë mendon për këtë? What do you think about that? Çfarë mendon për atë? What would you say if I did it? Çfarë do thoje nëse unë e bëja atë? What would you say if I did it? Çfarë do thoje nëse unë e bëja atë? Are you in favor of me doing something? A je dakord nëse unë e bëj atë? Are you in favor of me doing something? A je dakord nëse unë do e bëja atë? Can you tell me? Mund të më thuash? Can you tell me? Mund të më thuash? Could you tell me? Do mundesh të më thuash? Could you tell me? Do mundesh të më thuash? I'd like to know. Do doja të dija. I'd like to know. Do doja të dija. Do you have any idea? A ke ndonjë ide? Do you have any idea? A ke ndonjë ide? Could anyone tell me? Mundet dikush të më thot? Could anyone tell me? Mundet dikush të më thot? Would you happen to know? Mos di ndoshta? Would you happen to know? Mos di ndoshta? I don't suppose you'd know. S'besoj se e di se. I don't suppose you'd know. S'besoj se e di se. I wonder if you could tell me. Po mendoja nëse do mundeshe të më thoshe. I wonder if you could tell me. Po mendoja nëse do mundeshe të më thoshe. I wonder if someone could tell me. Po mendoja nëse dikush do mundej të më thotë. I wonder if someone could tell me. Po mendoja nëse dikush do mund të më thotë. What do you think of? Çfarë mendon për? What do you think of? Çfarë mendon për? What do you think about? Çfarë mendon për? What do you think about? Çfarë mendon për? How do you feel about? Si ndihesh për? How do you feel about? Si ndihesh për? What do you reckon about? Çfarë mendon për? What do you reckon about? Çfarë mendon për? What's your opinion of? Cili është mendimi jot për? What's your opinion of? Cili është mendimi jot për? What are your views on? Si e shikon ti këtë? What are your views on? Si e shikon ti këtë? Are you aware of? A je në dieni për? Are you aware of? A je në dieni për? Cashier. Arkëtar. Cashier. Arkëtar. Current account. Llogaria aktuale. Current account. Llogaria aktuale. High interest account. Llogari me interes të lartë. High interest account. Llogari me interes të lartë. Balance. Bilanci. Balance. Bilanci. Checkbook. Libri I çeqeve. Checkbook. Libri I çeqeve. Debit card or cash card. Kartë debiti ose kartë parash. Debit card or cash card. Kartë debiti ose kartë parash. Warm-hearted or friendly. Zemërmirë ose miqësor. Warm-hearted or friendly. Zemërmirë ose miqësor. Good looking.
I ose e pamshme. Good looking, I pamshëm ose e pamshme. Hard working, punëtor. Hard working, punëtore. Bright, I zgjuar. Bright, e zgjuar. Generous, zemërgjër. Generous, zemërgjër. Full of energy, energetic. Plot me energji. Full of energy, energetic. Plot me energji. Easy going, I qetë. Easy going, e qetë. Reliable, I besueshëm. Reliable, e besueshme. Honest, I sinqert. Honest, e sinqert. Unfriendly or cold, jo miqësor ose I ftohtë. Unfriendly or cold, jo miqësor ose I ftohtë. Short-tempered, gjaknxehtë. Short-tempered, gjaknxehtë. Lazy, për tacë. Lazy, për tace. Stupid, budalla. Stupid, budalla. Mean, I keq. Mean, e keqe. Boring, I mërzitshëm. Boring, e mërzitshme. Strict, strict. Strict, strict. Unreliable, I pasigurt. Unreliable, e pasigurt. Dishonest, I pandershëm. Dishonest, e pandershme. I'd say, unë do të thosha se. I'd say, unë do të thosha se. Personally, I think. Personalisht, unë mendoj se. Personally, I think. Personalisht, unë mendoj se. If you ask me, nëse më pyet mua. If you ask me, nëse më pyet mua. The way I see it, mënyra se si e shoh unë. The way I see it, mënyra se si e shoh unë. As far as I'm concerned, për sa më përket mua. As far as I'm concerned, për sa më përket mua. If you don't mind me saying, nëse nuk ju shqetëson të them se. If you don't mind me saying, nëse nuk ju shqetëson të them se. I'm utterly convinced that. Jam plot I bindur se. I'm utterly convinced that. Jam plotësisht I bindur se. In my humble opinion, sipas mendimit tim modest. In my humble opinion, sipas mendimit tim modest. Të dashur miq, faleminderit që na ndoqët dhe që ishit me ne në këtë video. Mirupafshim. See you next time.